Zoti Bardhi, mund të shprehni lidhur me përgjigjen e kryeministrit 15 minuta. Po gjithë e bërë dhe ekspert i mbetjeve të rrezikshme, këtë s'na kishte marrë mendja. E me që fole që zotrote ja di mirë punëve shtetit, e me që na akuzove ne se të kishim baltosur tek Raj, në fakt, Raj të akuzoi që je lidhur me krimin organizuar. Dhe unë tani po të pyes drejt për drejt me qënë se e qove vetë aty, edhe pse s'ishim për këtë. Si ta quajmë drejtorin e policisë Shkodrës? E di emrin e drejtorit policisë Shkodrës? Ta them unë, kush ta ka emëruar? Kodi PIN, ISKAJ ECC, DGL XJM, OVA, KALAFE, për atë mikun tënd, minister të brëndshëm, DGJTI, përgjigjet kodi SKAJ, 7142D9, po, por kam frikë se nuk e bën, ndërhym prapë, kodi DGL XJM, mua mondi më duhet një dimër aty vla. Mondi, në fakt, është drejtori aktual i policisë vendore të Shkodrës, që emrua vetëm një muaj pasi ky miku i ministrit brëndshëm dhe eksponentin fjalë është përfaqësuesi i një prej bandave më të rrezikshme në vend, u bë ministër i brëndshëm. Dhe vjen ti këtu dhe akuzon opozitën? Për çfarë e akuzon ti opozitën? Për çfarë akuzon? Që të thotë ty se je i lidhur me krimin organizuar? Ne po abuzojmë me të drejtën për të kërkuar ty llogari? Po patjetër do japësh llogari. Kur krimi i organizuar, dhe po të lexoj vetëm 0.5% atyre që do të lexojnë ditën e vijim. Kur zotrote i ke dorëzuar pushtetin krimit organizuar, i ke dorëzuar policinë krimit organizuar, i ke dorëzuar portin e Durrësit krimit organizuar, dhe përgjegjësia mbetet e opozitës. E kisha përgatitur me shkrim fjalën time, në fakt kështu e kisha nisur, sepse e dija çfarë përgjigje do jepte. Ky nuk din asgjë, këti janë të tjerë dardha mas shpine, ky është i pafajshëm, fajin e ka opozita se e baltos me të vërtetat e aferave kriminale dhe korruptive të këti, dhe ky nuk ka asnjë shpjegim. Dhe po të cilën vëmendje me qënë se po abuzojnë me akuza që po të bëjmë ty. E mba mund që ke thënë, zotrote, në 16 shkurt, 2016, nga qyteti i Kavajës. Ju them me përgjegjësi, që si qëta dhe tani, ju them me përgjegjësi, tha, s'ka mbetje. Ju them me përgjegjësin më të madhe, qytetare dhe morale, thot ky, qytetare dhe morale, për vetëse politike, që Ilir Beqaj është sot ministri më i sulmuar, ashtu si Sajmir Tahiri, është ministri kryesulmuar sepse ka prekur interesa, po bëjnë reforma, janë reformator. Kjo ishte deklarata këti. Dhe kur i dolën faktet që si njëri, si tjetri, kishin abuzuar me detyrën, kishin kryer korrupsion miliona euro, e mbani mend që tha. Di unë që kam bërë ata? Mbaj mend unë që thash në 16 shkurt 2016? Po që përgjësi qytetare, morale, politike ka munë. Unë i bëra, ata e bënë, musë më duhet më i hoqa që këshumë bënë gretuar së digjeon, se që kam bërë ata. E në fakt, të njëtë një gjë, erdi, tha edhe sot. Pytje tona ishin shumë thjeshta. Dhe ti nuk i dhe përgjigje një pytje që është eksistenciale për qytetarët shqiptarë. A prodhohen betjet rrezikshme në Shqipëri? Kurum International, a prodhon hi që është një mbetje e rrezikshme, kush punon kjo mbetje e rrezikshme? Kush e përpunon? Si pas të dhënave zyrtare që kanë bledhur deri më tani, prokuroria, rezulton që vetëm kësaj kompanije, Sokolaj CPK, që e ka licensuar zonja në vitin 2022, pa pas asnjë eksperiencë në këtë fush. Në vitin 2022, hapet për herë të parë dhe licencohet për të kryer eksport të mbetjeve të rrezikshme. Vetëm në 2 muaj, Kurumi i ka shitur plot 2800 ton mbetje të rrezikshme. A ke një përgjigje ti? Ku kanë shkuar mbetjet? Se deri tani janë identifikuar vetëm 800 ton, që po kthehen nga Tajlanda, dhe këtë se thot opozita,
është fakt që po kthehen nga Tajlanda dhe do vinë në portin e Durrësit. Por ti don të bësh sikur ata nuk po vinë, sikur nuk i shef që po vinë mbetjet e rrezikshme, se s'ke një përgjigje për një çështje tjetër ekzistenciale që ta bën çdo qytetar shqiptar. Ku do t'i çosh mbetjet? Si do t'i përpunosh këto mbetje? Apo do t'i rregullosh ashtu siç di ti t'i bësh punët, dhe a dorëzosh edhe këtë punë krimit organizuar që krijoi diçka për ti përpunuar, siç e ke dorëzuar çdo segment të këtij shteti, lejohet tha të transportohet se bënte edhe si ekspert. I kishte shkruajt gjysmën e fjalimit, ai kishte shkruajt Belinda, gjysmën Kumbaro, edhe s'dinte ç'lexonte. Njëra kishte hiqë përgjegjësi nga vetja e lënë të tjetrës, tjetra kishte hiqë vetës i lënë të tjetrës, dhe ky vinte tu lexonte dhe ishte në kontradikt. Lejohet tha të bëhet transport? Jo zotri, nuk lejohet. As sipas ligjit shqiptar, as sipas konventave ndërkombëtare, të bësh transport, eksport të mbetjeve të rrezikshme, nëse nuk e marr autorizim apo leje nga vendi pritës. Dhe fakti është që ti nuk kishe leje nga vendi pritës. Prandaj në këtë procedurë eksporti përfshihet, dhe do ta konfirmoj zonja, një autorizim nga Ministria e Mjedisit. Çdo kompani që merr përsipër të eksportoj mbetje të rrezikshme jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, më së pari do duhet marr një autorizim nga Ministra e Mjedisit. Pse? Sepse Ministria e Mjedisit do duhet marr konfirmimin e vendit pritës dhe më pas lëshon autorizimin. Dhe po, më po, kam përgjësi, prodhuesi, eksportuesi, shoqëritë private, pa tjetër. Po kush i kontrolon këta? Këta s'kan shpallë pavarësinë brënda pavarësisë në teritorin e Republikës Shqipërisë. Qytetarët prandaj i paguajnë institucionet shtetërore që veprimtarinë e kundralishme të subjekteve private ta ndëshkoj shteti. Që i ke bërë ti Korumit që nuk i trajton si që duhet mbetjet e rrezikshme? Ke marë në i veprim ti kundër Korumit? Këtë kompaninë Sokolaj që e licensoj zonja në 2022-shin, e që ndroka deklarata doganore, e qoka kokainën për miel, qa i ke bërti kësaj, ke marë një masti, ndaj kësaj kompanije? Po si mund bishtu dhe thuash, e kam fajnë ata, ne nuk dim qa bëhet, po nëse zdi qa bëhet, të po të kërkojmë edhe shumica dërmuese shqiptarve, ik nga ty ku e ulur, ik mërë zotri se nuk je për këtë punë, se si di zotrote ti bësh punët, e ke treguar një rast të dhashunë. Në qofë se punë është thjesht që ti të marrësh urdra nga krimi organizuar, ku të qosh tenderat, ku të japësh koncesionet, kush do jetë drejtori policisë, kush do ikin nga porti, do shkoj këtu dhe do vite porti dikush tjetër, kush do emrohet në këtë pozicion, apo në atë pozicion, shqiptarët nuk ka nevoj për një qeverisje tillë, sepse çdo qytetar do në luftën ndaj krimit organizuar. Për këtë, zakonisht e mandaton qeverin përkatëse. Dhe s'është fare habi që gjithmonë kur zotrote kapesh në afera kriminale, si që është dhe kjo, sepse me konvent ndërkombëtare, momentin, dhe kjo është nocion, nuk e themi ne, se thena akuzon opozita, po abuzon opozita, jo mërë zotri, konventa e Bazelit, thot në momentin që në transportohet, eksportohet, sasi mbetjesh, pa autorizim, si që është rasti konkret, se zonja ka thënë publikisht, pa miratimin e vendit pritës, jemi përpara tregtis së palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme që sjell ndëshkim penal ndërkombëtar, thot Konventa e Bazelit, për prodhuesin, transportuesin dhe shtetin, autoritetet përgjegjëse të shtetit përkatës që janë të detyruar të zbatojnë Konventën e Bazelit. Nuk po ta themi ne këto. Dhe të gjitha këto halka të kanë dështuar. Ty të doli zëvëndësia jote dhe tha porti Durrësit, tha nuk di qa ju dhe del. Por, pa tjetër me zonë që nuk din, se ti e di kush e kontrolon portin e Durrësit, e di më mirë se kush do tjetër. Pa tjetër që s'dihet aty qa hyet edhe qa dilet në portin e Durrësit. Ku dini ju gjë qa hyen e qa del në port Durrësit? Por ligjërisht do duhet a dini. Ligjërisht keni përgjegjësinë për të kontroluar çdo gjë që hyn dhe del në portin e Durrësit. Ligjërisht keni detyrimin që sasit e mbetjeve të rrezikshme mos i leni të hapura, dhe ku subjektet private t'i
ta trajtojmë portin si mall pa zot, sepse është port i sigurisë së lartë, është një nga arteriet kryesore hyrëse në Republikën e Shqipërisë, është port i një vendi antar të NATO-s dhe nuk ngarkon dhe shkarkon cili do, çfarë të doj dhe si të doj. E mbaj mend retorikën tuaj, zoti kryeministër, që të njëjtën gjë thoje abuzusi, abuzim, interpretimi gabuar, këta që akuzojmë po janë të akuzuar, edhe kur ne të akuzonim për 24 bashkëpunëtor të tu që janë në burg për shkak se kanë shkelur ligjin. Të njëjtën gjë na thoje ti ne, edhe kur thoni mor zotri, inceneratorët janë aferë korruptive. Në Tiranë po paguan miliona euro për inceneratorin e Tiranës dhe nuk e incinerator. Shqipëria është e mbytur me plera. Vije këtu dhe thonte, ne jemi qeveria pastërtis, ju jeni opozita e plerave. Në fakt doli që ishit ju qeveria e plerave dhe qeveria e korrupsionit. Dhe kur ta faktoi prokuroria që të kishin hëngër dardha pas shpine, na the, Arben Ahmeta është tralltar, di unë që ka bërë Lefter Koka, nuk e di që kanë bërë drejtorat e bashkisë Tiranës, se për erionin po mendojnë pak ata lë, ata mbaj, dhe vetë mba në asë përgjësi. A na dhe ti garanci që do na shpëtoje nga plerat me incineratorin? A ishe ti garanti që kjo mazhorancë lëvroj fonde këj krau këtej, miliona euro, për t'i qute incineratorët, se ti dhe qeveria jote erë dhe na the, do ndërtojmë incineratorë për pastruar Shqipërinë. Si që thua tani, kemi në kontrol, mbetjet rini qetë se s'ka asnjë mbetjet rrezikshme. Në fakt e vërteta është, ku ti thua ka incineratorë, fakti është që nuk ka incineratorë, ku ti thua nuk ka mbetjet rrezikshme, fakti është që ka mbetjet rrezikshme. Sepse ti je i vetmi politikan që tjetër gjë thua dhe tjetër gjë bën. Tjetër gjë deklaron dhe tjetër gjë janë faktet. Dhe faktet në këtë rast kanë kapur në shkelje si kreu, dhe me qënë se e more tu përsi, përse mund kështë e zjedhe dhe strategji, po e keme faza, ke fillimisht njërë baltos opozitën, pastaj kur bëhet e pa mbrojtshme, thua s'di gjë, e ka fajna i tjetër dhe ka qenë pas shpinës time. Se po të kështë e thënë sot unë s'di gjë, e ka fajnë Belinda edhe Kumbaro, s'po të akuzonim që e ti në kryet të këti operacioni kriminal. Po fakti që ti del këtu, e këndon ligjin për kryeministin që na lexoi konventën e Bazelit, ja kështë shkruajt Bela, si pas konventës Bazelit, si pas ligjit për menaxhimin integruar të mbetjeve, dhe lexon të një fjalë po, një paragraf jo, dy nene po, shtatë nene jo. Në fakt do të vijë këtu t'jepje përgjigje politike. Ku do t'i qosh mbetjet që po të kthehen? Çfar ke bërë deri më sot për t'i kontrolluar mbetjet e rrezikshme? Qa masa shkan marë autoritetet e tua për kompanit që prodhojnë mbetjet rrezikshme dhe nuk i përpunojnë si që duhet, si pas ligjit, për të kursyer dhe për të fituar më shumë në kurriz të interesit publik dhe të interesit të qytetarve? Pse të ka dështuar kontroli i të gjitha institucioneve në eksportin e këtyre sasive të mbetjeve? Çfarë masash ka marrë administrata shtetërore për të hetuar, se the po heton prokuroria? Prokuroria ka punë vetë, heton për një gjë komplet ndryshe nga ajo që do duhet hetoj administrata shtetërore. Prokuroria heton ka apo s'ka vepër penale, por ka apo s'ka shkelje në kompanitë private, në përpunimin e këtyre mbetjeve, në trajtimin e këtyre mbetjeve, ku shkojnë, si shiten, si nxirren jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, këtë do duhet ta kshehetuar zotrote, qeveria jote, dhe të vijë këtu dhe të informojë opinionin publik, të jepje edhe garanci, se edhe sot nuk dhe garanci, të si janë bërë, nuk janë bërë analizat, nuk e dim qa janë, se mendon që kjo çështje do harrohet, në fakt nuk ka për të harruar, sepse e kemi thënë disa herë, është çështje e sigurisë kombëtare, ka të bëjë drejt për drejti
me jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Dhe ndryshe nga ty që jetën dhe shëndetin e qytetarëve ja ka lënë dorë krimi të organizuar, ne të tjerët kemi vendosur t'i qëndrojmë dhe t'a ushtrojmë atë përgjegjësi për cilën na kanë sjellë qytetarët në këtë sallë. Faleminderit.